cili është artisti që sipas teje nuk e meriton famën që ka arritur? Thuaje ose tortën? Do ta them. Po pita mendoj. Do ta them direkt. U dorzua. Jo do ta. Ju çagoca do ta them, nuk e du tortën un. Atë këto nuk vlenet si. Kto që janë skenë. Vetja? Jo, po këtë shpikë tani. Jo të vetëm është rregull. Gjithçka që e kanë ndjekur në këto 3 sezone dihet që vetja dhe këto që janë në skenë nuk lejohet. E di, e gjeta. Ha, thuaje. Është një aktor që e ka një famë të papame, po se ka meritu kur. Është shqiptar? Ja ka fut gjithë shqiptarëve keq fare, Enver Hoxha. Shpëtova! Shpëtova! O, zoti i madh! Shko, Olen, në katrove, një sekundë, Luana, Luana, jo, jo, Luana, Enveri, jo, jo, e ke kapil, jo, jo, pra jo, Enveri ka qenë për regji dhe nuk ka qenë aktor. Ka qenë regjisor, të më të mësu. Atë të mena. Nga trove që... A, qëve? Unë e ka...